Mirëmbrëma miqtë On Televizion, mirëmbrëma edhe ju miqtë On Talk. Sonte kam sërish opinionistësh, apo kolegu im, profesori në universitetit, po njëkohësisht gazetari, ne e konsiderojmë veten koleg në këtë drejtim, moderator Erzen Koperaj. Erzen, mirë se vjen. Besi faleminderit, kënaqësi të jem On TV. Krijohen situatat dhe patjetër duhet bëjmë bisedë bashkë, Erzen, edhe për punët tona në përgjithësi, politikës që është në përgjithësi, por edhe politikës ndërkombëtare. Nganjëherë na sundon politika ndërkombëtare që ka lidhje me ne. Dhe ja për shembull është rasti kësaj radhe i vizave, sapo bisedonin bashkë. Erzen, si thuat i na kanë heq vizën amerikan? S'kemi më viza amerikane, çfarë ka ndodhur? Në fakt, si çdo lajm matan oqeanit, gjithnjë ne vrapojmë, t'i japim atë, të shohim prizmin tonë, t'i japim komentet sipas ngjyrave tona. Ta interpretojmë sipas një interesi krejt afatshkurtër. Dhe padyshim kjo nuk është një prej çudive, ose diçka që vjen krejt papritur, që në fushatin e tij Trump ka deklaruar që do të bëjë një politikë shumë të ashpër ndaj emigracionit. Dhe sidomos me atë intuitin e tij prej biznesit, se normalisht sheh se çfarë humb dhe çfarë fiton, dhe siç thot jo rrallë herë, se bota ndahet në dy kategori, në humbës dhe fitues. Unë jam tek këto të fundit, pra. Dhe normalisht ajo çfarë synon të bëjë Trump me politikën e emigracionit është të lehtësojë disi ekonominë amerikane. Po ta shikojmë kështu, duket kaq e çuditshme se i japim kaq shumë zë, fshatin tonë të vogël, vizjeve dhe vendimeve të tilla, saqë kur mendon që Trump disa herë la pa paga, pra qeverinë amerikane, kemi parasysh ndodhi 2 herë brenda 2025-s, që s'kishte ndodhur më përpara, thjesht për të treguar shkurtoi fonde, zgjori nga puna. Edhe imagjinojmë se ai thotë që një pjesë pra gati 50% e emigracionit që vjen në Shtetet Bashkuara mbahet me ndihmë ekonomike. Pa janë fonde. Kështu e deklaron. Po kështu e deklaron, Deri diku nuk besoj se janë fort propagandë apo shpikje të batutat të qastit, sepse shpeshherë janë nxjerr ato listat sipas vendeve ku ne rezultonim 41% dhe Kosova 44%. Diçka e tillë si përfitues të ndihmës ekonomike. Në fakt, po ta shohim, e ka edhe një lloj logjike, pavarësisht se ne nuk na vjen mirë dhe nuk do donim që të penalizoheshin asnjë prej bashkëkombësve tanë. Por ka një logjikë ekonomike, dhe kjo është ajo e para siç duket që udhëheq politikën e Trumpit. Përse bëjnë lotaritë amerikane? Përse thithet emigracioni? Normalisht për krah pune. Pra goditjen më të madhe këtu, po themi, në atë pjesë të politikës emigratore ose emigracionit të Shtetet Bashkuara të Amerikës, në dallim para kohës së presidentit Trump, është pikërisht lotaria amerikane. Po, dhe një prej vendimeve që morë më e goditura është pikërisht ky është thelbi, lotaria amerikane nuk mund të ketë. Sigurisht, pastaj përdredimet politike dhe interpretimet politike tonat janë të tjera, po ju keni drejt për sa i përket asaj logjike në cilët niset presidenti Trump. Shpeshherë ne themi, ma fal. Po që nuk është e papritur, pra nuk erdhi si një absolutisht, pra si një motivim politik ose për të mbajtur qendrim. Sigurisht, këto pasojnë për shembull rastin e largimit të qindra mijëra punojësve bjefjala të Zërit Amerikës. Ai i largoi me herë i fshiu brenda një dite, ta kupton. Në këtë rast, a ka logjik ekonomike edhe pastaj ka edhe logjik propagandistike dhe politike, këto hajde dalloj, hajde merri vesh. Por praktikisht për politikat emigratore, lotaria amerikane, shkuarja e njerëzve aty për të lindur një fëmijë edhe bërë shtetas amerikan,
arsyet se po shkojmë edhe të marrim të tjerët pastaj me vete, hajde i pari, hajde i dyti, hajde i treti. Dhe sigurisht raportet që kanë jo me socialin, me konceptin evropian, po me daljen zot shtetit amerikan, i cili pastaj duhet patjetër harxoj disa miliarda, po themi, kur tham 75 vende, imagjino të ty ishte edhe mos gabohem unë edhe Egjipti, ose ishte edhe Kina, ishte edhe Rusia, po sa miliard janë këta, që ne du të bëjë llogarisim Shqipërinë. Në këtë mes, kjo është logjika ekonomike. Aq më tepër të kemi parasysh edhe diçka që, se thënë, janë vende të tilla të cilat deri diku për ta zhveshur prej atij mantelit politik ose propagandës. Sigurisht, propagandë. Për shembull, ke Malin e Zi, ke Bosnjë Hercegovinë, sidomos te Bosnjë Hercegovina, se thënë, amerikanët gjatë administratës Trump janë treguar ata të cilët e kanë mbështetur më shumë kuptimin që, se thënë, presioni që i bën Dodik, i cili u tërhoq, presionet e ndryshme që u bën, sidomos çdo lëvizje me pak nuancë separatiste të serbëve të Bosnjës, pra nuk është se ka qenë diçka që kanë rreshtuar gjithë vendet, të cilat Amerika mban një lloj qëndrimi ose i vlerëson mban një qëndrim po themi negativ në lidhje me politikën e jashtme. Praktikisht ne interpretojmë patjetër se ne interpretojmë duke dashur të përdorim politikën përkundra njëri tjetrit, duke ne. Po praktikisht një vizitor atje ka drejt shkojë, aty ka drejt shkojnë njerëzit e biznesit, aty ka drejt shkojnë njerëzit e qeverisë, aty kanë drejt shkojnë gjithë njerëzit që kanë shkuar deri tani. Politika emigratorit për të cilën pastaj shteti amerikan duhet paguajnë është ndalur. Është thellë kjo punë. Sepse edhe kjo vazhdon të jetë karta më e fortë. Pra, karta më e fortë kjo është pikërisht. Janë duke ndodhur se thanë kemi vetëm javën e fundit kemi rastin e vrasjes. Qartë. Pra të asaj gruas. Po ka përcejnë atë që skandal brenda. Pra edhe opinioni nuk është shëkuar në atë pikë. Sa të thëmë ndalë me këto politikat kundër emigracionit. Për kundërzi, vijojnë edhe e shohin emigracionin. Prandaj, më tepër është, jo më tepër, por mendoj që është krejtësisht një lëvizje të cilën ai ka propaganduar qysh në fushat. Nxorri ushtrinë, pra është vazhda asaj, nxorri ushtrinë për të garden, për të administruar qendrat e mëdha urbane. Normal, nuk ishin, po ta shohim, po ti hedhim një syll e medias amerikane. Objektivi nuk ishte mbajtja e qetësisë apo ruajtja e trafikut. Largimi gjithë klandestinëve ilegjitim. Sidomos jo ilegjitimëve vetëm, po sidomos pastaj me lista të përpikta të atyre që kishin edhe krime, ose që kishin bërë thyerje, po them ligjore, jo vetëm krime, po edhe një kundravajtje, për shembull, ishte një person aty që kishte 100 kundravajtje trafikut. E kishin fut në listën që shiko ti do largohesh. Nëse kjo është politika e sotme dhe ju keni drejt kur e gruponi pikërisht me këtë lloj veprimi. Ajo çfarë të vjen keq është se lajmet të tilla, të cilat në fakt janë krejtësisht pa pa ndarje politike dhe jo absurd politik brenda. Po deri diku na godasin ne. Qartë. Na godasin sepse në fundit mendosh që për shembull përmend pak më parë lotarinë amerikane. Ka qenë një prej shpresave më të mëdha të shqiptarëve. Ajo është mbyllur tash. Pra kemi pasur rreth 200.000 aplikime. Imagjinojmë se thon gati 10% e popullsisë ka aplikuar për të larguar nga ky vend. Dhe një lloj mënyre merë që ta fokusojmë pak edhe si çështjet tonen, pra si problemet tonin, nga ana tjetër se thënë siç deklaronte një opinionist 2 ditë më përpara, që thonë kjo është një alarm se të merremi paktën me diasporën tonë, sepse është kjo mungesë integrimi. Pra të kesh gjysmën e që presidenti i Shtetit Bashkuar të Amerikës i konsideron që po i mban ai me bukë, se kështu funksionon politikisht. Dhe të paktën të punojnë pak vetë, jo se mund të japim ndonjë ndihmë të madhe, por ta analizojmë si çështje. Dhe e kalojmë më pas në filtra nganjëherë edhe çesharake, sepse duken edhe krejt palidit, qohen 2 palë,
politike, cilat se thanë si të tregojnë që Amerika është por njëre sekunda tjetër, se dhe funksionon në mënyrë idiote ke punë, duhet të e thanë fjallën. Një nga pikat që është ka për shembull edhe ke në Kosovë, sidomos në Kosovë, po edhe këtu ke ne luhet. Fillon një lloj armiqësie, dashurie dhe armiqësie. Nuk e di kush më tepër, ndoshta në Shqipëri kjo nuk ekziston, por në Kosovë është gati që të shpërthej. Duket gati si anti-amerikanizëm. Nuk e di, mbase është i vërtet, mbase nuk është i vërtet, mbase është vetëm Facebook, nuk se ekziston këtu. Po ama kishin problemin e madh pse nuk është Serbia. Kur ishte deklaruar që në fund që Serbia këtë marsh, si më thënë, e kishte 20%. Domethënë serbët aty sipas Trump gjithmonë, sipas asaj statistike që nxjerr presidenti, ishin shumë më pak se sa ne në këtë rast. Kështu që s'kishte pse ta futte Serbinë. Pastaj a interpretohet që ai është pro-serb, nuk e di, kanë lobuar ata më mirë. A na mungon ne lobingu, a jemi shtete më të parancishëm ne, se kështu fillote një farë mënyrë të bësh edhe propaganda facebookiste, po jo vetëm facebookiste, edhe në televizione, edhe në vende serioze. Dhe harrojmë pra, prandaj thash është qesharake. Ajo çfarë, sepse në fundit ne çojmë njerëz, por pse është ky, se thënë, disproporcion ose ky qëndrim ndryshe ndaj Serbisë apo ndaj Çekisë. Arsyeja është krejt e thjeshtë. Kanë fuqi punëtore më të kualifikuar. Sepse për shembull integrohen më shpejt. Ajo çfarë intereson është fuqia punëtore e kualifikuar, prandaj po tash ato sepse ne shohim tabelën e parë dhe mundohemi të përqendrohemi aty, aty na intereson, këtu është po nuk shohim anekset e saj që japin shumë kuptu. Arsyeja kryesore, se disa vendet Europës Lindore, se thënë janë edhe disa vende të tjera, për shembull edhe vendet e Azisë. Nuk i ke aty sepse kanë arritur të kenë sigurisht. Pra ta furnizojnë me fuqi punëtore të kualifikuar. Këtu duhet të shtruar problem, pse se më thënë njerëzit tonë nuk arrin të integrohen atje. Jo vetëm të kualifikuar, po dhe taksa paguese. Po taksa paguese. Jo mbajtse me taksa. Besoj që unë në këtë këndvështrim them që të gjithë jemi njësoj, pra, dakor, po, e i di më mirë shifrat atje. Jo, njerëzit normal, por thjesht është ndryshe kur ti shkon me një diplom apo ke punuar exam në një firmë po them në Çeki apo në Poloni apo në qoftë edhe në Serbi, në Beograd, është tjetër se thënë një prej Shkodrës, Korçit apo prej të bë me kollaj. Po, apo edhe qoftë edhe Podgoricë. Në farë mënyrë ato të dhëna që merr sipër shteti amerikan, që sidomos marrin agjencitë e posaçme për këtë punë, bëjnë një llogari në 1000 vet. Shqiptar. Sa janë integruar, sa janë taksa pagues, sa janë ilegal, sa janë klandestin, sa janë. Dhe këto llogari pastaj bëhen kthehen në para. Kjo është logjika tipike e presidentit Trump, po dhe administratës tij. Duhet më lanë vetëm patjetër, po thamë prandaj patjetër sepse nëse i ka rezultuar që ne në këtë pikë jemi të tillë, sigurisht të nxjerr jashtë. Rasti i përdorimit politik këtu është si them tash, modeli jonë, kupton, nuk e di kur do pështojmë, nëse nuk shtojmë asnjëherë për kësaj pune, por çrëndsi ka se si e përdor ti politikisht në Shqipëri. Problemi qëndron në marrëdhëniet që duhen rishikuar edhe një herë, për sa i përket edhe njerëzve që shkojnë atje dhe si sillen atje. Një lloj mënyre sepse gradualisht jemi kthyer një vend që furnizojmë pra përgatisim rini për eksport në mënyrë figurative. Paka shumë prandaj se thënë ajo loteria amerikane ka një inflacion, po e quaj kërkesash në Shqipëri. Dhe në këtë këndvështrim e mira do të ishte që shteti mendonte të mbante këtu. Po kur si mban të regjistrojë mirë atje. Paktën bën mirë atje. Sepse në fund diaspora shqiptare vazhdon të jetë një prej kontribueseve të ekonomisë. Nuk është si dikur, por vazhdon të jetë. Pra e ke faktor të rëndësishëm. Është një prej elementeve të zbutjes. Do thosh, nëse nuk është faktor i rëndësishëm në ekonominë shqiptare,
do ta quaje faktorin më të rëndësishëm në zbutjen e këtyre krizave sociale, nëse pra janë ato të cilët mbajnë një shtresa më nevojë, po flas në mënyrë banale tash, por është e vërtetë. Që të ka çuj $100 për të blerë ilaçe edhe pleqve këtu, prapa e zbut. Është patjetër. Shërbim një shkëlqyer që i bëhet pensionistave ose të moshuarve, nuk duhet të thënë fjalë plak. Për shembull kur më thonë mund të ndodh asgjë, por çfarë ata ai lodhe derisa të dot i moshuar. I bie shkurt. Erzen, është mos e vërtet kjo punë. Po bisedoja me një nxënës timin mra në United States. I thëma çfarë do të bëj? Kam 8 muaj ta klandestin. Punoj aty e zbëj. Mirë, pse s'bëhet, pra nuk jam bërë. Them qesha, këtu se po qes me ty. Po çka ka një problemi them? Jo, më nuk ka një problem tha dhe me ne avokat mund bëhem ose mundem edhe ta bëj, po pse rri? Kështu si më thon në këtë lloj gjaje. Ke mund ta gjesh punën, mund ta bëj. Po ndoshta nuk po e nxirrte. Problemi ishte se ato një pjesë të pareve mund t'i merrte. Patjetër, sepse kjo është shprehje. Ai është një djalë i shkëlqyer, ai nuk prish as ndjenjë. Ai mund të rrijë 80 dhe mund mos bëjë sy aty. Amerikanë është shprehja, se thonë dy gjëra nuk mund t'i shpëtosh, se thonë vdekjes edhe taksave. Dhe nëse asaj të parës thonë prap mundesh ndonjëherë me mjek të mirë, po kësaj e dytës e pa mund. Sepse do të vinë se s'bën. Po në këtë vështrim, ajo çfarë do thoja është që ne kemi gjithë duke sjellë, se thonë atë çfarë, sepse ai është një vendim edhe shumë qesharake ne diskutojmë, se thonë, pse ose ta analizojmë kuptimin e vlerësimit, a vendimi i drejtë apo vendimi i gabuar i Trumpit. Por kur mendon që ti ke një duke sjell fjalën tek, sepse kjo është problemi më i madh i se thonë emigrantëve shqiptarë, jo vetëm në Amerikë. Kur ti ke edhe një ministri diasporës, ke ambasada, ke konsulata, cilat, se thonë, pothuajse vegjetojnë, paktën ky është opinioni i përgjithshëm, ku më shumë e ku më pak, dhe padyshim është një prej atyre alarmeve që duhet t'i jepet jo. Sigurisht. Është alarm shoqëror. Që patjetër duhet të reagojë shteti, duhet të reagojë dhe nuk e di se si mund të thotë institucionet. Në fund shteti është marrëveshje kolektive. Po, patjetër. Është, se thonë, institucionet që kanë marrë përsipër t'i dalin zot. Praktikisht në fund krejt aty ja kërkon ndihmën, për çfarë do edhe për një aksident. Po patjetër, se thonë. Do të rrishin rrugë atje. Normalisht në fund krejt. Sepse shpeshherë sidomos te rrjetet sociale janë mbushura me raste ku tregojnë se si kanë mbetur, se thonë, po i qyjmë viktima financiare të shumë avokatëve të huaj, shumë, se thonë, pra njerëz të cilët ofrojnë gjëra ndihmë për të bërë letrat e ato do rrjepin se pastaj se kështu është ata avokatët për çfarë. Dakor, do nxjerrin paratë e tyre, kupton? Në këtë mes ato para do përkthehen edhe në taksat shteti, por sa i paguan kështu në këtë lloj formash, se nuk mund të jesh njëri normal, se këtu është historia. Në këtë pikë duhet bëhet edhe një pyetje e tillë. Në anën tjetër është edhe një lloj edukimi për të dalë zot. Tu keni drejt normal po këtë mes. Pra kjo është e vetmja, jo ta marrë ka i not qeverin apo don opozitën apo gjëra të tilla. Si ka, një shtet do ta ketë, dikush e ka. Ai shtet duhet mos sjell normal me ato që kanë qenë shtetet së tyre. Qoftë tash edhe klandestin në një vend demokracie kaq të madhe si janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Erzen, bisedojmë pak për mytjet këtu në Shkodër, edhe pastaj ndaçet e hapemi në fakt. Po të bëj një parantezë që e bëj zakonisht unë, sepse sigurisht kam vite që e them, por asnjëherë nuk do të realizohet. Besoj se më ka humbur edhe shpresa e realizimit. Në vitet 60 u projektu dhe filloi ndërtimet 70 me anë të hidrocentarit Vaudesit, 250 mega, dhe pastaj Pjerza dhe Komani. E gjithë zona e Kaskadës, së Drinit edhe njëkohësisht u përcaktua edhe zona e ekspansionit ujëra. Kuptohet se kur u projektua, kuptohet se çfarë, si ishin fushat, si ishin kanalizimet dhe ku ishin banesat. Fushat ishin të lira, banesa s'kishte, u projektua si zonë ekspansioni ujit.
Kanë kaluar 35 vjetë. Miliarda kanë prodhu kaskada e Drinit. Shkodra është mbytur nga jo Shkodra vetëm si qytet, Shkodra si qytet një herë është, 2 herë janë tjera, pastaj ka kullu, por nën Shkodra është përmbytur 21 herë me përmasa të ndryshme. Në disa vite me përmasa giganteske, si që 2010-2011 kompani, kur në mënyrë jo të menduar mirë dhe në mënyrë idiote, po themi, u hapën sa erdhën te nyja hidraulike më e rëndësishme e shqiptarëve dhe bile edhe Bregdetit lindor të Adriatikut, që është Baçalleku. Kur mrin aty 1.000, 4.000, 5.000, aty do mbytet pas një sipërfaqe që kalon dhe Lezhën shkon Durrës. Asnjëherë nuk u mor përsipër që të stabilizohet si rrjedhja e Bunës, si rrjedhja e Drinit. Nuk u morën parasysh që të ndërtohesh politik përfshirëse dhe me malin e zi për të mbrojtur dhe për të larguar koncepti i zonës së ekspansionit të ujrave. Ndërkohë që janë lejuar 51.000 shtëpi të ndërtuara në jo vetëm shtëpi, se janë edhe stalla, janë edhe biznese, janë ndërtimet nga më të ndryshme, është një sasi impresionante, të cilat pastaj do kalojnë gjitha në ujë. Në këtë pikë, fati i kësaj radhe është i ftofti dhe menaxhimi, i po i quajmë gjitha. Hapja e kanaleve nëpër Shkodër, disa kanale nëpër vende tjera. Po i them të gjitha këto pastaj për të lënë deduksionin për njëkohësisht dhe analizën tënde në Shkodër edhe në Shqipëri. Çfarë ndodh, pse mbyllet aty? Për çfarë arsye do të mbyllet? Fjala parë që të vjen në mend është paaftësia dhe neglizhenca, paaftësia në menaxhim, edhe neglizhenca. Në fakt ne edhe kemi qenë gazetarë të terrenit, edhe kemi shpeshherë, duke i pa kronikat në televizion, ato kamionet e ushtrisë mendon se mund të ritransmetojnë ato të viteve më përpara. Pra, pothuajse janë të njëjtat imazhe. Pra, imagjino atë që përsëri ishin më të bukura. Ishin më të shkruajtura mirë, më. Edhe ajo çfarë të bën përshtypje është si është e mundën që të paktën se thanë prej mos gaboj vetë 94-95 ka qenë përmbytja e parë. Po. Alarmi i parë dhe si është e mundur pra sot jemi në 2026 edhe të kemi gati 30 vite. Dhe nuk është kanë kalu 30 vite dhe se thanë vazhdon e përsëritet. Duket sikur dikur pra po të vëm të viteve më përpara një kasetën, pra ti nxjerrë për arkives, aty vëm datën e sotme, askush nuk do të se dallon dot. Dhe normalisht Sparit ka dy elemente që bëzajnë fort në këtë Sparit keq menaxhimi i lëvizjes demografike, që nuk po arrihet ende të rikuperohet ose të jepet një drejtim, edhe s'dytit besoj edhe reforma territoriale. Është një prej pikave që ka dështuar dukshëm. Që është përfaqe zezë. Është një prej pikave, edhe sidomos, jo vetëm Shkodra, sepse Shkodra është një prej atyne, por sidomos në zona tjera të Shqipërisë, të cilat nuk kanë pasur kaq shpesh në këtë frekuencë përmbytjesh, tregon që reforma territoriale ka qenë katastrofike për ta. Sidomos në zonat e Fierit, Vlorës, edhe Durrësit, si më thënë, pra zakonisht ku vepron Vjosa, Semani, Shkumbini. Sepse dashur pa dashur ato komuna të paktën e kanë pasur një lloj prioritetit atë pjesën e tyre. Imagjinojmë tani Bashkia e Shkodrës çfarë problemi të ka, domethënë. Pra ka shembjen e dherave në zonat malore, njësitë administrative malore, ka problemin e këtyre kolektorëve të qytetit, ka dhe problemin e kanalizimeve të nën Shkodrës. Normal, që është giganteske. Është një imagjinojmë se pothuajse sado kompetenca të jepen, kur këto kompetenca nuk vinë me kapitale financiare dhe burime njerëzore, shoqëruar, janë kot të vetë administrueshme edhe njëkohësisht të sigurta. Por janë të prirur për të nxjerrë se thonë gjë për të quar drejt dështimit. A imagjinojmë se thonë në lëvizjet që janë bërë vitet e fundit, se thonë drejtoria e kanalizimeve ikën nga Shkodra quhet në Lezhë, që kanë përshtypje mos jetë një kryetar bashkie i fuqishëm, ato si urdhënon dot më. Pothuajse nuk kujtohen. Aq më tepër që ka pasur ju ka rajë fije
Befjala Beçi këtu edhe Pirinin Lesh. Po, ata shkujtohen s'të vinë, nuk të bien një ekskavator për këtë. Para disa viteve mbaj mend se pa të bërë si batucë, thënë. Botë që ju majmë Shkodran punë, dojnë edhe me qu edhe... Fantastik. Në këtë kuptim, se thënë, është pa dyshim një prej... Nuk është thjesht çështje pa dyshim që elementi i shirave, sidomos zonën e Shkodrës, e ka atë do të vujë, më thënë. Pra, nuk është se mund të gjetë një zgjidhje, duke qenë se kemi Fjerzen, Komanin edhe Vahun e Des, pa dyshim nuk mund t'i mbash, se thënë, digat e frenuara ose shkarkimet e frenuara. Se vjeni moment se si manda. Po nuk i manda, duhet jemi kushiencë. Po mbëndë pra ajo mia, por si që thamë, se thënë, pra është me tepër po e lidhe me ngjarjen e fundit, në lidhje që ose projektin e fundit që do ta kthejmë Shqipërinë, se thënë, në një fuqi energjetike, sparet pa varmë, pas edhe me dhanë të tjerëve. Normalisht është dega më fit improvise ekonomisë shqiptare, kaskada e drejtë. Por ama, kjo fuqi energjetike duhet vu në një farë mënyre, duhet vu në kontroll, sepse sigurisht kësaj radhe ishte edhe banja që kishte hapur. Shiko, po të bëj edhe një rrymë tjetër. E kam fjalë tek tokat. Po si administrove, është qartë kjo punë. Në këtë mes, ndodhe fenomeni tillë. Dakor, të Shkodrën e dinë, kanë studiuar gjithë tash, nuk duan ta bëjnë. Fuqia e kaskadës ka nxjerrë, thotë një mik i jemi, specialist i kësaj pune, 21 gati 22 miliard euro nga vitet 2000. Nuk gjinen 100 milion për ta disiplinuar punën. Nuk i gjejnë. Nuk i hedhin kurrë. Mbase mund të jenë 200 milion, po çfarë si ka? I kanë premtuar, shiko. I ka premtuar mos u myt Sali Berisha. I kanë premtuar edhe këta që janë sot për ta disiplinuar, sepse nuk jemi në kushtet, që po më thoshte prapë ky shoku, kolegu jem, i Vjosës që e ke shpallur lumë të egër dhe ti nuk mund t'i ndërresh. Por ama i lumë i egër, që nga fjala e egër, po mush, edhe nuk mushet këtu, i mushet në Greqi, mushet për të marit e pindit edhe vjen këtu, kur bje shi atje, s'ka ra shi, shkojmë bukur, sufri Vjosa. Po nuk është problemi këtu, problemi e se që ndërtosh ti mrapa. Si u da rregullosh ti hapësirën e ti të ekspansionit të ujrave, si që është edhe këtu. është edhe shkumbini. Janë elemente të tillë dhe më e bukur ishte edhe banja, doli edhe banja tash. Edhe ajo do u hapën portat, nuk e di sa nxorën, 600, 700. Aq e kanë ata në fundit 600, 700, aq e ka. Fuqinë po myshte edhe ajo. Sepse sigurisht nuk ka vendin e mbrojtjes. Shtëpiat ishin ndërtuesi, kishin qef ato. Të gjithë fushat janë të zëna, mjafton të hypesh sipër në të bësh një xhiro me avion, edhe kupton se çfarë fuqie e jashtëzakonshme e administrimit banal edhe të shëmtuar është pikërisht fusha e Shqipërisë. Si mos në këtë fuqi të jashtëzakonshme të ujit që ke. Pra, është kontradikte fjalës fuqi e madhe hidroenergjetike me administrimin real, konkret, e mos përmbytjes të atyre fushave. Aty e pak fusha që kemi. Sepse nuk na përmbytet mali, si su mytë thote ky kolegu jem, Kruja, Përmeti edhe... Po, këtë tregon që do t'i marrim shembull. Mbytet fusha e botit, po jo sipër. Një lloj mënyret zgjidhjet, se thanë, kam përshtypjen që mungon vetëm vullneti për të gjetur zgjidhjen e fatgjat. Sepse përndryshe po dhe strategjia, mungon edhe financa, dhe padrejtësia në financë. Ke marrë parat, Erzen. I ke marrë parat. Ato para i ke marrë. Ti kanë paguar. Si ka mundësi që mos ta mbrosh vend. Ktu është historia. Kjo është, kjo te kalon pas. Minimumi duhet bërë përpjekje për ta mbrojtur. Kjo është smundje që te kalon për mytje. Te kalon për mytje. Tu nuk po të fillojmë më pas. Se dhe kjo është smundje kapilare e institucioneve... Endemike, absolutisht. Kështu që, por duke kaluar tek ajo që mund të gjetë një zgjidhje. Sado profan të jetë njeriu, mjafton të dalësh atë shikosh, ka ndërmarrje pra bizneset të cilët për të mos krijuar probleme me banorët për rreth, i blejnë komplet
hapësiren. Normal. Tokat e obotit mund t'i blejnë keshi. Pra një lloj mënyre për të mos qëndruar për gjetur zgjidhje ekstravagante, jo po buna, a duhet marrëveshje me Malinezi apo gjëra të tjera. Ajo mundet më u bë. Ajo mundet më u bë, por kjo është krejt e thjeshtë. Se i çon si në Gjermani, atë po dhe Mannheim për shembull ku kalojnë ose në Mainz, është rregulluar është ngrit lart. Bile i kanë futur edhe i rrugë këtu, edhe lundrohet. Nëse do të kishin bë, përderisa e kanë marrë parë. Unë e shtoj këtë element, sepse është element pa drejtësie. I ke marrë legët, ke ndërtu kaskadën. Nuk jemi më në diktaturë, që i thote zonë ekspansion, le të mytet thote, s'është një problem, por nuk lejohet e shtëpia. Minimumi që bën është një rregull tjetra që efekti asiguracione. Funksionon fare. I me motor në Gjermani është pranë lumit Veza në Bremen, shoqën Veza, i ngjan bunës, kalon nga Bremeni në Bremenhaven ku del në port. Pra, deri në det, si buna në det. Ashtu është i gjanë, si buna, i lundrushëm. Putën a njët mëdhaja. Paguan nga 100 deri 180 zonë përmbytjet euro. I paguan ato para. Por nuk rrinë pastaj me menen mikën pulat edhe miku lulishtja e miku, jo më është e paguar e para. Ta ashtë kjo se ekziston. Sash, e kanë premtuar, po mos t'i përmend emrat e dy kryeministrave tonë, se të dy e kanë premtuar. Bile ky i fundit, Rama, e ka elaboruar më qartë, më mirë. Jo, pra, nuk si mas rastit Tërmetit që Siguri. Por edhe rasti i fundit në tregun e Tiranës. Edhe tregun e Tiranës. Menosh që janë djegu 50 milion euro dhe asnjë prej djepëve siguruar. Është pak 38.000 ekonomi të pasigurume. 58.000, ose mos gabohem, ishin 78.000 shtëpia. Asnjë lloj sigurimi. Asnjë lloj mjetet jo. Atëherë, si mund të ekzistojnë? Dhe e kapin politikisht, po disa e keqe është kapja politike, se të largon nga faktet konkrete, nga këto që po bisedojmë ne të dytë. Normal, sepse në fund sepse i merret me politike, si më thënë, dogje ti, përmbytet ti, po të vi unë nuk përmbytet kjo, nuk digjet. Pra, largohet nga ky efekt financiar dhe ekonomik, që në të vërtet me Trumpin me këtë gjënetet, ky është problemi kryesor. Po bëre këto, po ishin këto, është zbatuar demokracia dhe kapitalizmi. Kur nuk janë këto, ti s'ke bërë asgjë. Do përmytesh, do vazhdosh, do kërkosh ndihmë shtetin. Në atë momente ti del para televizionit, shan shtetin dhe mas 1 sekondesh ose 30 sekondash tu du ndihma. Dhe ndihma t'ja kërkon po shtetit. Dakor, dhe harrojmë diçka tjetër, për shembull, ne që e shohim, sepse ajo ndihmë, të cilën ne na prek, se thonë kuptimin që duhet të dhënë, pra rikompensimi do të qartë. Ose kur thotë do t'ju ndërtojmë shtëpitë nga fillimi. Kush do t'i ndërtojë ato shtëpi? Më para tonës, pse unë jam taksapagues, si më thënë. Pse do të ndërtoj unë të gjithë të kështu mund duket pak njerëzore, por në fund jo, më nuk është njerëzore, një logjike ekonomike, sepse ti ke vendosur mbi kolektor banesën, ke ngritur serën e ke heq fare kolektorin, e ke blloku fare. E ke ndërtuar serën një zonë ku padyshim rrezikohet përmytjes. Me çfarë ke administru këtë zonë ti? Është më tepër që refuzon të paguash edhe siguracione. Siguracione. Madje se thënë. S'kam para thotë ai, mi po thotë s'kam para, por ndërkohë vilën e kishte 3 katëshe. Tash pse nuk e hek një kat vilë? Se s'ban, po një balkon. Do ta paguash këtë punë. Por në fund është prap nuk është faji ti, sigurisht është faji ti, është faji administratës, është faji shtetit. Po dyshim sepse në fund fundit është themi gjithnjë, po ta shikojmë gjithnjë dalim tek fushata, tek periudha parazgjedhore. Sepse gjithë i drejtohen siç ndodhin theth, edhe më pas mbetet habitën që nuk ju aprej kush këto, se thanë ndërtimet. Jepini ju punoni, edhe qellon që në mes sezonit, se thanë ti vinë, por na keni pra ndjen të prerë me drejt ndjen të prerë mbes. Ashtu si që ndodh në kanë ardhur, në kanë thënë në fushat që dhe gjithnjë kthehemi që problemi kryesor, problemi me mashina. Se njerëzit s'kan punë tjetër, besojnë fushat. Je prirur sepse në fund fundit
Politika shqiptare e kena është fushat. Jo vetëm që është fushat, po është krejtësisht klienteliste. Po të fillojmë. Jo, ky është klientelizëm. Po klientelizëm kuptimin e klienteliste, në kuptimin që folklorizëm në mënyrë transcendente. Nuk është vështirë të gjesh një definicion, por e kam fjalën që përgjithsisht aty tek vota në fund do të dalin. Absolutisht. Te je pas një lloj programet ose thjesht sepse t'jep një lloj, se than fjalët. Po se ke edhe për kur gja rrenën, se zgjen për gjana se sa. Në fakt po ta shohim se than sidomos këtë periudhë, politika shqiptare ka treguar që nuk ka asnjë limit turpi. Nuk bëhet. E konsumum edhe këtë përmytjen e shkret. Nuk është se do të zgjidheshim, po e konsumum. Por të paktën si dëshmitar i jo, duhet me tregu një fakt që jemi të qartë se kur është në fakt defekti. Edhe kush është faji, por ne nuk jemi as gjykata, as prokuroria, as paku për ta zgjidhur këtë problem. Nuk mundem të zgjidhim, on gati dyshoj se nëse mund ta zgjidhim edhe ato që i përmenda më përpara. Është më tepër që po të kujtojmë falë se po zgjas sërish të kjo çështje, po të kujtojmë se janë shpeshherë ato që janë marrë si zgjidhje të mëdha, kanë shku një dështim shumë të madh. Mjafton të kujtojmë sa më zgjidhje e madhe atë dështim i madh. Zhavorin e Pranbunës, që vijon edhe sot e kësaj ditë. Bypassi. Kam qenë kala. Dhe ka qenë gjallë, më bane me nxjerr tash me zor. Edhe ministri atëhershëm i infrastrukturës e transporteve Sokolov Dashi, Indieri Sokolov Dashi. Ishim kala dhe i thanë diçka, e bë bypassing kështu. Dhe i bani dorës kështu, Sali Berisha. Gazetarët ishin këtu. Midis tyre edhe unë. Kanë kalu vite tash. Kemi hyrë 16 vite diferencë, pra në distancë. Absolutisht. I afrohet dhe i thot, doktor thot, se do studim të Shkodra do mbrohet, do bëhet jemi ta por të hoqe. Obama ashtu është. Tash nuk ishte thjesht, nuk du ta them këtë që për entuziazmin e doktorit, se mase mendonte mirë. Jo, në raport me shumë elementë tjerë. Është problemi çfarë volonterizmi dhe çfarë folklorizmi politik, financiar dhe ekonomik e përshkruan të gjithë gjenet ato që po i bisedonim ne deri tani në kokforcinë e marrëzisë tonë kolektive, po njëkohësisht edhe politike. Sepse në fund fundit edhe projekti që u bë më pas nuk ishte projekt që çalonte shumë, sepse i parashikonte hidrovor për të krijuar, por e përfundoi një azjas. Prandaj thash kjo është një prej shembujve atyre çfarë ndodh në këto vite, edhe kur merret ose kur është dëshira për ta rregulluar, për ta zgjidhur, se jo vetëm që nuk vijon ajo punë, por degradon, se dhe lën gjurmë shumë më të këqija se sa ishte më përpara. Të shpresoj më mirë. Koleg, një nga ngjarjet më të mëdha tash dhe nga ato që më bëjnë me shkrujt më tepër dhe me maj qëndrimesh edhe Irani. Sigurisht jam më mendjeshmëri për të se për shumë element tjerë që ishin në para pak kohësh. Dhe fjala kisha vu këtu që të bisedojmë edhe pak për Groenlandën, po Groenlanda është më ftoftë. Është më ftoftë, po Irani sigurisht është më mendjeshmëri. Sigurisht është një vend edhe një popull i madh, është një vend i madh kulturalisht i pasur, me naftë, kuptohet, me energji, një fjalë. Kush ka naftë ka edhe energji. Është i shtypur, është në operacion të jashtëzakonshëm, po është edhe në tashmë në ciklikën e madhe të kryengritjeve ose revoltës që i del kjo me sa duket është më e madhe dhe ka edhe të vdekur. Du opinionin Erzen për një vend të tillë dhe për një shoqëri të tillë. Në fakt, është ka shumë e vështirë të flasësh për Iranin sepse mund të jetë ndër vendet më të komplikuara. Vendet për sa i takon qoftë formacionit etnik, qoftë për sa i takon edhe mënyrës së administrimit. Është krijuar në fakt
edhe prej propagandës shumë regjimi ajatullahëve, por ka qenë, se thanë, një regjim që ka pas edhe ato oazët e veta. Kush ka shku në Iran, në fakt është çuditur dhe është shtangur, besoj. Këtë e kam dëgjuar prej shumë vetëve, prej imazhit, se thanë, se do të gjesh një shkretir të pafund edhe një vend, se thanë, e nëse kështu është egzagerim propagandë. Po shkosh në Isfahan apo në Teheran, ishe që apo arritje shkencore të tilla të cilat janë, se thanë, pothuajse në nivelin më të lartë. Edhe pse me regjimin e Ajetullahut. Pra, them, ka pasur oazë të tilla, që vetë regjimi i ka toleruar, por edhe situata që vjen, se thanë tani, është një situatë, se më thanë, kaq shumë komplekse për të dy palët, sidomos edhe për vetë atë po quaj opozitën. Besoj që të paktën mendimin tëm, kjo është thjesht, më thonë, ai perceptimi im, po edhe ne që kemi jetu periudhët e diktaturës, ndoshta kena pak empatinë atyre të cilët ngrihen kundër regjimit teokratik të Iranit. Arsyeja kryesore thënë që ka një lloj kemi një lloj empatie pak më ndryshe se sa të tjerët, është sepse gjithë kjo, për shembull deklaratat e Trumpit, deklaratat e Netanyahut, deklaratat e Perëndimit, me tepër i prishin punë, i jep një lloj motivit, një lloj moralit shtesë regjimit, edhe kjo është një po dëgjoja një prej gazetarëve iranian që thote momenti është, si më thanë, ka pasur një lloj plasaritje, pra midis gazës revolucionare ose që quhet zakonisht shpeshherë milicia moralit në Iran, edhe ushtrisë. Edhe është pritur që ushtria të jetë pak është me laike, edhe është pritur që ushtria të jetë, se thanë, ajo që do të bëjë përmysjen. Sepse në fundit jemi të bindur që sado që këto manifestimet jenë në Iran, po nuk pati një prej strukturave që të lviz vendit, pra të jetë ushtria ajo që ose një, po quajmë një prej vetë qeveria të kundërvihet ajatullahëve është shumë e vështirë ta marrin vetëm me protestuesit, vetëm me rinin në rrugë, sado që të vritin. Aq më tepër që vetë opozita iraniane, nëse mund ta quajmë opozitë ose ato që cilë duhet përmbysin situatën në Iran, pra përmbysin regjimin në Iran, e shohin me shumë, se thanë, nuk këtë deklarimin e Trumpit që mund të ndërhyjmë. Problemi i madh i Iranit. Sepse pikpyetja më e madhe është, se më thanë, nesër kush do ta marrë. Po. Pra ke hap nëse sepse Irani nuk është pra vetëm me Iran, vetëm me Pers. Pra në kuptimin vetëm me iranian, Ka është një mozaik. Ideja e këtushme me interpretimin e fakteve dhe njëkohësisht me gjendjen e tyre ka të bëjë me dy parime të mëdha në analizën time. E para, kemi të bëjmë me një regjim teokratik diktatorial, sepse është pengues për imagjino ato të mira që theri ato oazët që ato të kishe sikur mos kishte regjimin e unë nuk kam asgjë me sepse është një prej vendeve më kulturalisht të vendosur për të qenë mirë nivel të lartë. Problemi që ndron këtu. Nuk ka emër të opozitës sepse sigurisht ka që madh është represioni. Dhe ndryshjet e Amerikës e të Izraelit sigurisht janë të tilla. Problemi që ndron që këtu nuk kemi të bëjmë tash më me konceptin religionar. Këtu kemi të bëjmë me konceptin e lirisë, jo me konceptin religionar. Po patjetër, pra këtu është dhunuar në mënyrë të jashtëzakonshme liria e njerëzve dhe këtu. Në këtë pikë nuk ka karakteristikat e një opozite, sepse aty nuk lejon kush opozitë. Opozitë në kuptimin e përdora termin opozitë në kuptimin ato janë jashtë. Zakonisht. Jo në opozitën iraniane, në opozitën në kuptimin e protestuesve. I vetmi organizim që mund të jetë djali i Pahlevi që është princi që ata ishin sigurisht kanë hequr një regjim dikur dhe kanë pru regjimin e ajatollahëve,
Unë nuk e di kush është, po sigurisht unë kam besimin se do ishin më mirë me atë regjim, sepse ai do kishte shanset nga i korruptuar të ishte më pak i korruptuar, por nuk do të ishte diktatorial. Për mua do binte edhe kjo arsye, se sa e tyre që është teokraci, pastaj edhe në pushtet. Në këtë mes, aty nuk ka opozit me emra. Aty thjesht po kërkojnë lirinë. Dhe është vërtet ajo që thu që po spati një prej levave. Pra, ne po flasim nëse do të po spati një prej levave që gati bëjnë grushtetit. Protestat tilla atë përdorin nuk mund ta bëjnë, si më thënë Venezuelën e famshme, që po të marrim Maduron që si merr vesh koka dhe ju tjerë do bëni kështu si them unë, se po ju shes naftën, i shkuan 500 milion dollarët e parë të naftës Venezuelës. Kjo ishte kryevepër. Ju kam fshit naftën, ja ku i keni para. Kjo është jashtë logjiket. Kjo punë nuk ndodh me Iranin, se Irani nuk është kështu. Kemi çështjen e lirisë vetëm. Dhe nuk është çështje e lirisë thjesht religionare të laicitetit. Domethënë, ideja është e tillë. Nuk po kërkon kush as zëvendësoj fen, as të ndrojnë ato shpirtrat duke filluar nga shitet edhe duke përfunduar ke tjerë. Po kërkojnë lirinë, thjesht lirinë, po kërkojnë shtetin i cili zbaton liritë elementare të njerëzve, kjo është. Edhe ato duken keqe të shamire, ke gratë, kryesisht e policia e famshme. Domethënë zbute pak pas këtë nuk kërkojnë ta bëjnë, pra tregon që ai lloj sistemi teokratik aty dhe diktatorial, sigurisht nuk merr vesh. Tash do thoshti bëjnë keq ato. Jo, demonstrata dhe protesta të tilla ka pas një herën edhe para 6 viteve. Shumë të fortë. Jo, ishin Pra, gjithmonë. kanë pas në kuptimin edhe Irani është shuar gjithmonë, ka lvizur gjithmonë. Por kam të ndrohet regjimi, ky është problem tash. Sepse nuk është se nuk është ndruar regjimi edhe në kohën e Parlevit. Ra regjimi dhe erdhi një grup njerëzish. Pastaj sigurisht ajtollat kontrolluan gjithkënd. Siç tregohet historia, se thënë, edhe ata ishin injektim prej nga jashtë, sepse një lloj mënyre. Por përderisa nites gjithsesi Komeni nisesh me avion nga Franca, nga Parisi, edhe nga Parisi, se thënë, përshëndeten si shkrimtarët e Iranit. Megjithatë, ajo çfarë shqetëson ose është normalisht gjëja e parë, numri i jetëve të sakrifikuara. Nuk kuptohet, duhet të jetë i madh, por nuk kuptohet. Edhe disa japin 2000, disa 2500, 2000, se thanë. Por një prej problemeve më të rëndësishme që shtrohet është pikërisht që ti proteston, por duhet të kesh, si më thanë, një lloj shansit përfitore. Dhe përqindja e fitores, pra për të ndodhur ky ndryshim, është një prej këtyre 3 hallkave që mbajnë pushtetin, ose që janë më të fortat, se normalisht po spatet një të fortë, më thonjë pas vetes, shpresën që po të bashkohet ushtëria dhe kjo është Afrika më e madhe që kanë protestuesit në Iran. Sepse ushtëria vazhdon të mbetet e kalcifikuar, sepse se vepron milicia. Tani jo, sepse është vetëm që mund t'i kundërvihet. Po, ajo vetëm mund. Por ushtëria qëndron e kalcifikuar sepse mendon që pra gjithnjë sepse aty funksionon shumë. Ne e kuptojmë shumë më mirë. Anti-izraelizmi, anti-amerikanizmi. Sepse kanë, prandaj thash, ne e kuptojmë shumë më mirë situatën se sa një europian. Normal. Kuptojmë se aty mund t'i duket anormale, ajo antiprotesta është zhvilluar njëkohësisht me proteste. Qartë. Pra ishte Teherani me ato, se thënë, kur merr vesh që ato nuk kanë dalë në protestë, po janë antiprotesta. Antiprotestë. Pra gjërat të cilat ne i kemi kaluar dhe shpeshherë mbetes në atë dilemë, se thënë, që këto deklaratat ose këto ndërhyrjet kryesisht ose nuk e marrin vesh, se thënë, gjë që është largmendsh, ose se thënë nuk ato vetë, për shembull, amerikanët apo europianët me diplomacinë e tyre janë ende të paqartë, se thënë, në të ardhmen e Iranit. Mbas edhe duan sepse po ta hapësh, sepse ke Irani është me të vërtetë duket sikur konfliktin më të madh e ka me Izraelin edhe amerikanët, ka me Arabi Saudite, ka me gjithë ata komshitë. Po ta shohësh i ke, se thënë, ato që kanë gojën hapë në kuptimin e një konflikti ose një destabilizimi të madh të Iranit, fillon prej Afganistanit, Pakistanit, pra zonën e Baluchistanit që është aty, zona Bahreni që ndihet komplet më pas. Regjimi i ajetollave ka probleme të mëdha teologjike, po dhe teokratike, dhe
të modelit shiite dhe sunit në treqerekun e atyre që e rrethojnë. Këto nuk i diskutoj fare, dhe këto tash prandaj edhe ruhet pak perëndimi prej këtyre elementeve, të cilat sigurisht nuk është vetëm gjeostrategjia, Hormuzi edhe pjesa e naftës edhe këto janë, nuk diskutohet, këto do t'i ketë mirë parasysh, sidomos Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Po ke sauditët që janë armiq numër 1 të një teokracie të tillë në Iran. Bile një pjesë sauditët që tani ka filluar në Irak të ketë një lloj Irak patjetër, sepse ke pas që në ndërhyrjen e vetë që në gjën të klasit rri. Pra është kemi probleme në këtë pikë. Është një prej situatave të komplikuara. Padyshim sa më larg që ti jesh, as më kollaj ke flasësh. Po duhet të jesh situata atje. Edhe çështjen e përmenda pak më parë se edhe ne mund t'i kuptojmë shumë mirë atë çfarë ndodh. Normal. Duke qenë se kemi kaluar jo vetëm diktaturën, por kemi kaluar edhe pikërisht atë çfarë ndodh, protestë. Ne bisedojmë vetëm në këtë prizëm, prandaj unë gushtova në këtë gjë. Çështja e lirisë. Në qoftë se kërkohet çështja e lirisë, ata duhet largohen për aty sepse nuk kanë mbytur lirinë. Domethënë kjo është historia. Kanë mbytur lirinë në iniciativë, sepse kur mbyt lirinë ke mbytur edhe iniciativën për punë. Nuk mund t'i bësh të pasur kur njerëzit aty. As mund të jetojnë mirë asnjëherë, gjithmonë do të jenë nevojë. Do ndërtosh një etatizëm të jashtëzakonshëm, i cili të prish punë. Po patjetër, jetosh me në një popull talentuoz i cili ka mundësia të jashtëzakonshme. Në dekadën ka përfunduar 2 dekada i izoluar ekonomikisht. Ma ndihmë që nuk mund t'japi do të ndihmë kaq shumë të madhe bile as Rusia që qëndron tash pas po themi, ose Kina që vështron ku ka interesa. Ajo është çështja e vendeve të lira. Edhe Kina nëse veprojnë gabim, bëjnë akoma më gabim të madh, se sa elementet e tillë. Në këtë pikë Irani është problematik i madh. E keqja e madhe është se ata rrezikzi që dalin gjithmonë që protestojnë bashkë me rrezikzit e tjerë përpara. Është një pjesë gati e tendencës për të kthyer në luftë civile dhe kjo është për faqe të zezë. Kështu shkojnë gjithë teokraturat normal. Po ta shohim në shumë rrallë, ka qelluar që diktaturat japin dorëheqjen ose ta lëshojnë vetë. Edhe nëse kanë lëshuar vetë, i kanë lënë rreth portat. Edhe këtë e di mirë. Nëse kanë lëshuar vetë, domethënë janë përgatitur që sigurisht të mbijetojnë edhe të marrin pushtetet ekonomike dhe politike në vazhdim. Nuk e di, mbase është edhe më mirë kjo, sa derdhet një gjak i madh. Nuk di ta bëj llogarinë mirë, se bëj dot llogarinë as me veten time. Se edhe kur themi për Ceausescun, prap një pjesë e madhe e atij regjimi nuk është se nuk u konfundua dhe nuk u fut në pjesët e demokracisë. Mbase kjo është pjesë e regjimeve dhe projekteve evropiane, ku ekzistojnë, nuk mund të barazohet me pjesë që janë 10.000 kilometra larg. Por që është e vërtet, kjo është e vërtet, kështu është. Sepse thash gjithnjë sa më larg të jesh, aq më kollaj e ke flasësh. Po ta shohim atë që pothuajse gjithë vend të rreth rrotull, pothuajse vetëm rrinë e shohin, janë shumë të vëmendshëm. Janë pritje. Dhe pak a shumë asnjë nuk jep ndonjë deklaratë të dukshme. Vetëm Bashkimi Evropian dhe Amerikan. Madje të paktën kjo më ka rënë sy edhe mu, por edhe Ministria e Jashtme, se thënë pra, izraelite, i ka kufizuar dukshëm ato. Po Izraeli është dilema të madhe, se nuk do të bijë në krahun tjetër, nuk do që të rrëzohet në një krah tjetër, të paleverdishëm për të. Sigurisht edhe Izraeli është shumë i kujdesshëm në këtë pikë. Shiko, nuk do të bëj shaka. Mirë, po e kujdesshme është edhe nuk na del zot as Greta. Nuk del as protestoj. A imagjinote që aty vritën njerëz, nuk kujtohet Greta me ultramajtizmin nëpër Evropë. Janë situata, besoj që janë situata krejt tjera të ndryshme, sepse është ndryshe të dalësh protestet përballesh pa këlla rrezion, është ndryshe të jesh në shtëpi apo në spital edhe normal. Bi bomba mbi krye të shkatërrohet. Nëse por nuk tregohen të kujdesshëm. Është e vërtetë punë, por edhe kjo është kujdesshmëri. Të jetë një kujdesshmëri e tillë në një moment që po kërkohet liria, më duket sikur bota ka shku pak në një mjedis. Ndoshta janë faktorë që vijnë nga Amerika dhe deri në Evropën e sotme, të një mos stabiliteti të demokracisë në konceptin filozofik të saj,
Gradualisht morali diplomatik pothuajse është zerruar. Është zerruar. Po ta shohim se thënë diskutimet të cilat është në fazën e ndryshimit kapital i cili pastaj po ta shohim jo me shumë kohë më përpara, me 50 më përpara, thojë që të thënë jo më nuk e sulmuam se thënë nuk e morëm morëm Maduron për naftën apo për pra ti mjanosh komplet, ti injorosh ligjet ndërkombëtare, atë diskutosh për Grönlandën, diskutosh madje edhe për Kanadan. E kanë bërë dhe herë tjera. Po s'paku tash mënyra të folurit, po. Po jo kaq hap, prandaj thash, morali se nuk po them që gjithnjë diplomacia se thanë interesesh. Qartë. Por është e ka pasur një kopertinë. Po pse çka ka që ta blesh Grönlandën për shemb? Pse mos ta blesh? Imagjinojmë sigur, jo, atë që po thonte. Nëse është në shitje, vet ministri i jashtëm i Danimarkës pas dështimit nuk janë tashmë ka kaluar koncepti i shitjes apo i pushtimit të tokave. Megjithatë, ai ndodhet, se thanë, ndodhen para një realitetit siç kemi Ukrainën, pra konfliktin Rusi-Ukrainë, kemi rastin e Venezuelës, edhe siç mund të jetë rasti i Grönlandës. Nuk është, megjithatë kjo do të ishte kapaku i gjitha këtyre, nëse pra brenda aleancës, pra të marrësh nganjëherë sot jemi bërë edhe viktimat e propagandës ose sa më shumë informacion ose lojë në dorën e propagandës. Eksakt. Sepse në fund po dëgjosh, se thënë, përfaqësuesit e administratës amerikane që argumentojnë që mund të jetë mburoja kryesore ose duhet të jetë mburoja kryesore antiraketore e Amerikës por edhe Evropës. Është. Po dyshim nuk është. Edhe ashtu është. A ka qenë deri tani? A duhet a ka minerale? Po, edhe minerale ka. A është afër Amerikës? Është në zonën e proteksionit edhe të kontrollit amerikan? Po, është edhe ashtu. A është në kërkesat e Kinës edhe të Rusisë? Po, është edhe kështu. A është një neglizhencë e evropianëve, Erzen? Po, është edhe ashtu. A është pjesë integrale dhe nuk duhet mund t'ja heqësh dot grolandezëve, po them që janë me emërtëni daneze? Po, është edhe kështu. A është kërkesë legjitime, krejtësisht legjitime dhe sado fantazmagorike e Shtetit Bashkuar të Amerikës për t'i dalë zot vetes tyre? Nuk është se Shtetet Bashkuara të Amerikës e kanë për herë të parë. E kanë me Alaskën, e kanë me Panaman, e kanë me Azoret, e kanë me të gjitha kanë. Kështu sepse kanë interese edhe vete. Azoret, me Havajnë, e kanë me të gjitha. Ishujt e paqësorit. Ishujt e paqësorit. Kështu është. Praktikisht, midis të gjitha këtyre duhet pa pastaj elementi thelbësor. Në këtë rast nuk kemi të bëjmë me Rusinë atje. Thjesht. Përmendet Rusia, nuk kemi të bëjmë me Kinën. Kemi të bëjmë me Bashkimin Evropian, me NATO. Normal, propë. Dhe dje kanë shku avionet e parë, sot në duket janë Gjermanët që shkojnë, kanë shku danezët, shkojnë Gjermanët dhe Britanikët, më duket. Do të bëhet një stërvitje e forcave. Bëhet një stërvitje e forcave aty. Europianet e NATO. Dhe nuk thuhet që ne po mbrohemi nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, ata kanë bazën në Grönland. Por ne këtu kemi domenin tonë dhe nuk kanë punë rusët dhe kinezët. Praktikisht. Erzen, ajo që desha pyesja ty është ndryshimi i Shtetet Bashkuara të Amerikës në politikën ndërkombëtare është trumpizëm apo i ka pasur aty Trumpi nuk bën për gjatë tjetër vetëm se është me drejt për drejtë dhe i nxjerr. Se mu më rezulton që të gjitha këto i ka pasur aty. Po dyshim, po të shohim, thjesht Trumpi po të shohim nuk e kam fjalën për politikat edhe strategjitë Monroe, që ato po themi edhe për këto, konkretisht për këto. Po dëgjoja sot një intervistë një prej ish diplomatëve të Shtëpisë Bardhë, Bolton, i cili po diskutonte. Absolutisht. Pra ai është një prej kritizerëve të Trumpit. Megjithatë, ajo çfarë mbran sy ishte tek Euronews i Brukselit, ajo çfarë mbran sy ishte pikërisht thonte, se thanë, mënyrën se si po i mbron interesat e Amerikës. Jo se nuk i ka mbrojtur, jo se Amerika, se thanë, nuk ka ndërhyrë, por ka pas, si më thanë, si mas Boltonit, qëllime tjera. Megjithatë, ndërhyrja, thotë, është e njëjtë.
ndoshta madje se thanë ndërhyrjen më të madhe në punët punët e tjerëve, pra në kuptimin në lindjen e mesme, i ka bërë administrata Obama, pra ajo që është dukur më pacifistja. Edhe më brutalet një herë edhe me pasojë shumë të mëdha. Konfliktin Siri, i kanë kushtuar Evropës së Amerikës miliona klandestinë dhe prishje ekonomike. Padyshim që pra janë arkitekturë asaj politike. Dhe ndoshta jo vetëm Obamës, por edhe Clinteshës, si më thënë, zonjës Clinton. Sidomos kësaj. Por në atë periudhë administratës. Pra Biden i dha fund mësane, e uli deri në fund. Po ta shohim, nuk është se ka qenë qartë. Ky është më agresiv. Por ky ka hequr komplet maskat. Ndoshta se thanë kjo është diçka më e mirë sepse njerëzit duhet mësohen. Kuptojnë që në fillim atë çatote. Po patjetër. Sigurisht që fjala e Rubios, si thotë çiko, është president në detyrë, merreni seriozisht sepse ai nuk harron. Po, luash me pas me terma filozofik drejtat e njeriut, kur përdor kudo se standardet dyfisha. Fillon të mërzitet, kjo punë edhe bajatesh në këtë. Edhe aq më tepër, askush më shumë s'po e vuan se sa Bashkimi Evropian. I cili është i paprigatitur praktikisht. Nuk e di ku ta marrë veten, por shihet qartë është i paprigatitur edhe politikisht, edhe politikisht. Shohim forcat politike të cilat janë duke shkuar drejt modelit të Trumpit. Në fund fundit Trumpi ka bërë një prej fitoresve më spektakolare po në Amerikë. Kjo tregon që ato pritshmëri ose kjo performancë politike, si më thanë, nuk është se thanë trilli i një njeriu që çka thotë sot nuk e thotë nesër. Praktikisht. Po dyshim busulla e tij është krejt e qartë, por edhe tregon objektivin krejt të qartë, pa u mshehur. Praktikisht bota nuk duhet të fshehet më dhe duhet të kuptojë një element që me ardhen e presidentit Trump në radhën e parë duhet ta kuptonte, por e vonoi në botë kuptimin e saj. Sepse edhe republikanët, edhe demokratët e asaj kohë kishin ra gati. Ishin të ndryshëm, po kishin ra në një paqe midis tyre me projektin që eksportojmë demokracinë dhe pastaj rregullojmë ekonominë. Me Trumpin nuk ekziston kjo punë. Ka ra një herë për gjithmonë. Nuk i intereson fare eksportimi i demokracisë. Ai e gjen, ajo është. Po detyron ekonomikisht që ti të bësh demokrat. Si fakt problemi kryesor është interesi që ka. Mund të mos jesh një vend i cili sigurisht nuk je kaq i përkohur demokratikisht. Edhe kaq në zbatim të madh të demokracisë, sepse je një vend me një zhvillim X ose Y. Po më kujtohet Fajkonica që jep një ekonomi të fortë, pa më shihni se si e bëj, se më thonë. Eksakt. Se si e bëj demokracinë. Normalisht, është me parimin që në Danimark s'ke çfarë rregullon, është shoqëria e tillë. Edhe sikur ti ta injeksosh se kupton demokracinë se e ka vetë. Rëndësi ka ekonomia, atë çfarë kupton ai në zhvillimin ekonomik dhe financiar në bazë të demokracisë dhe kulturës së përjetshme dhe të pa ndryshueshme që ka. Shiko. Në Japoni dele pastron rrugën vetaj. Po shikoja një shembull. Dalin e pastrojnë rrugën në për këto ktesat e kështu punës edhe shembulli më i mirë është bie shi del me çorap, kthen çorapin dhe ket pastër. Nuk është demokraci. Ti këtu e interpreton mungesë të jashtëzakonshme demokraci, kush jemi këtu thotë kodën vetit, pastrojmë në rrugët e në këtë mes ky është niveli kulturor dhe niveli financiar e ekonomik. Si ke zgjidhur ti problemet e kësaj natyre në drejtimin tjetër që do ta interpretosh pjesën filozofike të zbatimit të demokracisë në vende që ndonjëherë janë të papërputhshëm, s'ka ardhur shoqëria që të përputhet ose të bëhet kompatibël me zbatimin e demokracisë dhe të ligjit, është e kohë që të vazhdosh të bësh muhabete sepse nuk shkon as 5 metra më andej. Po kjo zgjidhje tash, këtu është historia. Si jepet, domethënë, ky është konkluzioni. Prandaj duhet që të bathush këtë gjë, edhe për ne, edhe për efektin tonë, ne jemi një pikë uji në oqean. Po më pëlqen një koment që një ish deputet tashmë pedagog filozofie, Ridvan Peshkëpia thotë në studimet e tija, thotë që
gabimi më i madh, se thanë, i politikës europiane është pikërisht kjo, që sapo ju e artikulut. Pra, demokraci përpara ekonomisë. Në Evropë, nëse nuk do të kishim një revolucion industrial, nëse nuk do të kishim krijimin e një shtresë të mesme. Edhe kulturor. Çdo gjë. Sepse masativi vjen. Eksakt. Me një stomak të varfër, qartë. Nuk mund të prollosh art. As më tepër se nëse prolon për të, siç thotë, është ajo fraza e Dostojevskit. Jo për artin, po për buken, pra shkruaj për pse shkruan kaq shumë, nuk shkruaj për artin, po shkruaj për buken. Eksakt. Dhe në këtë aspekt desha të them që pikërisht po dyshim edhe në Iran, kjo protestë e madhe që është gjëja e parë që lidhet sepse ka rënë në standard ekonomik, nisi nga ekonomia. Niset nga ekonomia. Eksakt. Por pikërisht duke u kthyr tek ajo çfarë tham fillim në lidhje me pse kjo lëvizje e amerikanëve, edhe pse kaq vonë janë europianët. Në vitin 1995, Shtetet e Bashkuara me Vendet e Bashkimit Evropian, pra që ishte formuar pikërisht atë kohë Eurozona, jepnin 53% të prodhimit mbar globit. Tash ju ka rënë pas. Tash 14% Bashkimi Evropian, 14 pra të dyja bashkë 28%. Sepse Kina, India, Pakistani, Indonezia. Edhe kur thonë jo po se Brazili. Kanë ndryshuar derisa ta kuptojnë. Kanë ndryshuar komplet situatat. Sigurisht. Pra dalësh të valvitesh, se më thanë, me politikat për ekopolitikë, se më thanë. Flasësh për një paqe globale, për shu vetë se mbetesh prapa. Pastaj më duket se kanë metë edhe sloganet një ultramajtizmi i cili nuk funksionon më. Padyshim se thanë. Një marrëzie majtiste. Kur themi as komuniste jo, ultramajtiste. Kur themi shoqëria e hapur në shkërmendje tek Sorosi, por duke marrë si filozofinë e Karl Popperit. Pra, padyshim me idenë pra që jo vetëm thjesht, pra po të kthehemi pak 2 dekada më përpara, imagjinojmë se çfarë hovit kanë pasur politikat globaliste. Normal. Se për fat I harrojmë. Kanë qenë atë, pra ishte ideja që gjithë globit të kishte madje se thanë hille ideja që të kishim edhe një qeveri mbar botërore. Pra gjykata ndërkombëtare, pra që vazhdojnë asot, por kanë mbetur të gati si fosile prej asaj idesë së krijimit të një. E merrnin Marxin e fuçin pastaj në doktrinat e kapitalizmit të realizueshëm, gati bënin edhe marrëzirat e Leninit. Kjo është fatkeqësia e zakonshme. Kur e kalon ta aplikosh me dhunë Marxin, padyshim del tek Lenini, por edhe se kështu është. Se po na thotë Alexis Carrel, po na është një ndrimtar, na akuzojnë Anesi Lea Ypin, por se thanë Marxi pakën në fushën e sociologjisë mbetet një prej patjetër pjesë e filozofisë kësaj pune. Sepse ne kemi. Por ky është problemi, e morë Marxin ndrimtarin dhe zbatove në Rusin cariste dhe në kohën e luftës të parë botërore, domethënë do të nxjerrësh vrasje, e kupton, do bësh shteti më vrasës I botës. Dhe kjo është pastaj fatkeqësia më e madhe. Thot pra Alexis Carrel thot. Ai është një ndrimtar, thot për Marxin, Lenini është një çmend. Normal. Ai që tenton dhe do më zbatu atje në. Mirë po, nuk po plaket kjo histori tash, sepse erdhi edhe të bë pikërisht në atë kohën që sapo e përmendë, është tipike ajo kohë, mas viteve 90. E deri nga 2010 ka zgjatur në mënyrë të jashtëzakonshme. Pastaj është kuptuar se çfarë dëmi të madh I ka bërë botës. Dhe ajo kohë ka krijuar dhe ultramajtizmin e sot. Jo komunistat. Komunistat e kanë kryer hesabin e tyre, e kanë mbyllur me murin e Berlinit. Është komplet tjetër, pra. Është tjetër gjë fare. Ultramajtizmi ka as moral, nuk ka as familje, nuk ka I ka barazuar gjithë ata të tjerë internacionale dikush, komunistët të gjitha vendet bashkohen. Eksakt. Tashmë është. Po tashmë e ka bë pa moral këtë punë fare. E ka nemën të një lirie pa koncept, pa trashëgimi, pa asnjë lloj raporti normal me pjesën e pronësisë edhe menore, jo më pronore. Po themi, është një jashtëzakonshme. Historisë, kulturës, e sidomos se u thanë lirisë biologjike që është edhe më e Eksakt, që është edhe më keq. Erzen falenderoj për bisedat e këndshme që bën, falenderoj për konceptet e përbashkëta që kemi, pavarësisht dallimeve, por që I trajtojmë në mënyrë të tillë. Falenderoj që ishe me mua sot. Faleminderit Besi. Miqtë On Televizion, miqtë On Tok, ky ishte takimi I kësaj premte, ju jap takim të tjetër.
Natën e mirë.